Atentati me armë zjarri këtë të diel në lagjën u iftohet në Vlorë është seria e radhës e bilancit tragjik të vrasjeve në qytetin bregdetar nga përplasjet mes bandave Gaxhaj dhe Llanaj. Armando Sulejmani, i njohur ndryshe edhe si Çipuri, mbeti i plagosur në gjendje të rënë ndërsa humbën jetën Arjan Hasani dhe Orest Rexho, por 42 vjeçari Sulejmani nuk është një emër i panjohur për autoritetet e rendit, duke qenë një person me precedent të shumë penal. Ai njihet nga policia si antar i bandës Gaxhajit. Kjo nuk është hera e parë që ndaj tij bëhet atentat. Ku në vitin 2016, teksa hynte në banesën e tij në lagjën Pavarësia, Çipuri shpëtoi 11 plumbave duke e kapur vetëm njëri prej tyre. Në atë kohë Sulejmani sapo kishte dalë nga burgu, ku ishte dënuar me 20 vite burg. Një histori e gjatë akmarrjesh që është përshkallëzuar në një bilanc tragjik vite më parë në atë që mbahet mend si masakra e Çolës. Llanajt njihen si autor të masakrës së Çolës, ku pas një sherri në kazino në prill të vitit 2015 u vran tretërinë, ndërkohë që në nëntor të vitit të kaluar u ekzekutuan Edison Harizaj dhe shoku i tij Genci Çaçi, të dyshuar si persona që kishin dieni për atentatin ndaj Ferdinand Llanajt, ndërsa në janar të këtij viti, në një tjetër atentat në Vlorë, mbeti i plagosur Mikel Mehmeti nga Selenica e Vlorës, njohur si antar i bandës së Llanajve, ndërkohë që ngjarja e kësaj të diele shton edhe më tepër bilancin e rënd të përplasjeve të bandave në Vlorë për shkak të veprimtarive të tyre kriminale.